Po, këto janë rrobat e reja të banjës? Po, modeli më i fundit nga Parisi. Aha. Erdha dhe unë, erdha. Opa, sa qefa. Shumë qef, sa e ngrohtë të shuj. O bobo, fëmi, ka shpira poshtë, si kur ta dia, ka shpi nuk di të notoj. Dhe nuk po e shoh më ku është, po futem në ujë ta shoh ç'po bën. Si kur ta dia, ha? Duhet ta kontrolloj ku është. Hop! Ç'ke që nuk më le të qetë? Unë nuk të lej të qesh, unë të shpëshpëtova. Më shpëtove? S'ke nevojë të më shpëtosh ti mua. Ti më ndërpreve ekspeditën nën ujore. Ekspeditën? Po bëja kërkime nën ujë. Dhe madje gjeta diçka. Çfarë gjete? Ja, kët. Prit ta shoh. Ja shihe, duket si tap për lavamanin. Vërtet, edhe si kjo kemi edhe në shtëpi. Ka shtëpi. Urdhro. Me siguri dikush e ka hedhur në ujë. Pasi është prej Floriri. Do e shohim një herë? E di çfarë? Çfarë? Unë kam ftohtë, po dal nga uji. Edhe unë po dal nga uji. Rrim në diell, të thahemi. Mirë. Unë dua të di çdo kjo tapa atje në ujë, kur nuk ka lavaman. Edhe unë dua ta di. Daba. Dagobert, prit dhe mua, Dagobert! Daba, Dagobert i kauri. La lobe kauri, la lobe lululu, la lobe. Hajde, po shkojmë tek ajo shtëpia, mbas se gjejmë diçka. Aha, mirë, la lobe lululu, la lobe. Daba. La lobe. Që kanë të këtu, ha? Daba. Kamori, shumë. Kashpi. Qatrara. Daba. La lobe lulu. Fëmi, Daba. fëmi, a iken ata të dy? A iken? Ha? Iken ata të dy? Iken? Unë kam betur këtu. E ci, po pse flet kështu ti? Se kam betur këtu, nuk shoh ku jam. Dil këtej. Wow. Ata dy janë katastrofë natyrore. Qadrara. Peti, s'ka problem, lere. Ç'na gjeti. Çfarë ka ndodhur me ne? Nuk e di. Ka shtëpi? Ha? Çfarë po ndodh? Fëmi, e dëgjoni dhe ju? Ha? Si? Çfarë? Ua? Pse? Ka shtëpi? Po. Liçeni i përrallave u mbyt ka shtëpi. Po, çfarë po ndodh? Si ka mundësi? Pse po thatë liçeni? O bobo. Shikoni kush po vjen. Ujori. S'më ndjen zemra gjë të mirë. A pat kush e bëri këtë? Kush e bëri? Çfarë? Këtu nuk është kërkush. Nuk është kërkush. Po si, kot nuk ndodhin gjëra këtu. Çfarë ka ky më që është bën nervoz? Po ja u them unë që jam nervoz. Mos keni ju të bëni me këtë çështje. Me çfarë çështje? Ne? Kur? Mos keni parë gjë një tapë? Tapë? Një tap? Po një tapë... Ka shtëpi një tap. Dikush i ka hequr tapën liçenit dhe ai po thahet tani. Po. Mos është gjë kjo këtu? Ha. Kjo është. Por kush e ka hequr, ha? Kush e ka hequr? Merreni ju lutem, merreni. Voglushi, merre këtë tapë dhe shko mbyllë derën e ujit. Na thuaj të lutem zoti ujor, pse i duhet liçenit një tapë? Liçenit nuk janë me tapë, por liçeni i prallave është me tapë. Ndryshe thahet. Fëmi, po liçeni ku lani ju ka tapë? Ashtu mendoj dhe unë, s'ka pse të ke tap. Ndryshe do dinim që liçeni ka një tapë. Mirë, tani do i vëm tapën liçenit dhe ju do më ndihmoni ta mbushim me ujë, mirë? Patjetër, ne do vim. Mos u vënoni. O bobo. O nana ime, Peci. Si mund të më ndodhte mua një gjë e tillë? Ka shtëpi gjëra të tilla të ndodhin vetëm ty ka shtëpi. Kur të dëgjojnë gjysha, nuk do të besoj veshve. Kur të dëgjoj çfarë? Po vjen. Ja ku është ka shtëpi.
E dashur gjyshe, Ja, ku jam? Po thoni që është gjithë kjo rëmuj këtu? nuk e kemi bërë ne. Jo, familja e krokodilve ishte këtu. Po. Familja e krokodilve? Mirë, pa më thoni pse është tharë leqeni. Krokodilet kanë pirë gjithë ujin a? Jo, gjyshe. Kashpi e ka tharë gjyshe. Po, nuk e kam pirë ujin, po vetëm sa hoqa tapën. Lereni shakat, mos u talni me mua. E ku kanë liqenj tape, a? Ku kanë? Liqenjt e tjertë nuk kanë, po këtu ka tapë, ujori na tha vetë. Po gjyshe, a i na e tha vetë. Liqeni do mbushet prapë, por jo sot. Sot nuk mund të lash në liqen gjyshe. A dini qëfar ju të dy? Vereni këtu gjërat në rregull dhe hajde ikim në shtëpi. Unë do gatuaj ndonjë gjë të mirë dhe ham të gjithë bashkë. Po gjyshe... Po, dhe atje ma tregon dhe njëherë gjithë historinë, se unë nuk po kuptoj. Mirë. Ashtu do bëjmë. Peci, mua më ka marrë uria, po ne na duhet të ndihmojmë për të pompuar ujin e liqen. Mirë. Si thoni fëmi? Nuk e mendova se dita e sotme do përfundon të kështu. As unë Kashpi. Kashpi, Urdhëro. unë jam shumë i gëzuar që ti e shoku im. Edhe unë jam i gëzuar që ti je shoku im, se tani do më ndihmosh për të pompuar ujin. Unë? Po, edhe tani ndahemi nga fëmijët dhe shkojmë të pompojnë ujin. Mirë, po do them shprehjen time. Dhe fëmijët do e thonë bashkë me ty. Mirë, fillojmë. Të dashur fëmi, këtu dhe në shtëpi, loja jon për sot mbaroi. Tani të shkojmë në shtëpi dhe Peci thot, miropafshim. Për sot, miropafshim. Miropafshim.